djersa, mundi I një jete për banorët e palatit në lagjën 12 në qytetin e Durrësit ndodhet në Udhkryq. Banorët deklarojnë se janë pritje të një ekspertize që do të bëjë të qartë gjendjen e këtij palati. Që pas tërmetit të 26 nëntorit, askush nuk ka ardhur për ta verifikuar gjendjen e tij. Të ndodhur në Udhkryq, banorët kanë vetëm një kërkesë: grupet e specialistëve të vinë dhe të verifikojnë gjendjen e këtij palati, ndërkohë që pamjet flasin vetë. Si pasare, pasare një kjo unë. Thoshe në të thujit. Po, dalim dhe të dratë statën e? Dalim këtë dratë? Jo, që të elë poneti, vëse është elastik palati, është elastik. Pa dhe nuk ka zbatu regulore, shumë ahur të shfuta. Ka hyu ky këti e bon, është spostu e bon. A që është një pa? Pa. Yeah.
Unë nuk kam pa ekspert të mirë fjeftu për të pa palatin. Sepse po të këshim pa aty do të kishe diçka. Dhe aty është rezik. Hajde shive një poshtë, tani. Garajët kur të hape dhe shive se qa është aty poshtë. Edhe s'ka në... Njerëzit janë terrorizu. Nuk është problemi, vjen njoni, thotë, jo, s'bo ky, bo ky. Ropo flen jashtë, canë makina, canë për plasmosa, canë për sera, canë për fabrikat. Këtë i gjonë që atë e mundani. Tu nuk kam më garanci, pra në të vinë, të mojë ato të veshin këpucët të vinë këtu. Mosrin me në përpishina, në përgjakuzi, ku përin ato. Ati e poshtë, ky palati këtu, është i qanë nga kolonat gjithë. Të veshin palqizme, me që janë kontrolë, të shofin që bojë të poshtë. Pra në instancat më të lartë atë qytetit, të vi vetë kryeministri të shofë tu. Të vi vetë kryeministri, nuk kom besim të asinjë, unë vetëm të i kom besim. Te kryeministri, të vi të shofë aji. Të vi të shofë aji këtu, të vi të shofë jërë. Kam dhunë 80 mjërë, unë jam e kredi me bankë 80 mjërë, të vi të shofë kryeministri këtu që shabë bojët. Kupton? Tani në kemi ullë deket, kemi ullë letra. Shqipë. Shqipë, shqipë.